Sot, do të kaloj gjithë kohën time me ty, duke shijuar peisazhin e bukur. Faleminderit i dashuri im. Ha? Arida Argjendi u vodën të gjithë dhe ushtarët u plagosën në rënd. Mbretërish, a je mirë? Shpëto, vajzën tonë. Duhet të dhurosh, Sara. Shëruesit më të mirë u thirrën në kështjell, por një mrekulli nuk ndodhi. Ne bëmë më të mirën, por mundëm të shpëtoni vetëm princeshën. Mbretëresha, jo, Sara, zjo, mos më lër vetën, Sara, po të mos kisha dalë shëtitja atë ditë, kjo nuk do të kishte ndodhur. E gjithë kalaja ishte mbushur nga një atmosfere zymt dhe zezë. I pikëlluar për gruan e ditë ndjerë, mbreti vendosi ta varroste mbretëreshën në kopshtin e pasëm të kështjellës. Çdo ditë ai e mbante princeshën e vogël Railin në kopshtin e pasëm për të vizituar gruan e tij. Sot Raili ëngri shumë mirë, pa qarë fare. Sa herë që i tregoi foton tënde, ajo buzqesh kaq shkëlqyeshëm. Ishe sigurt, unë do t'ta dua dhe do të kujdesem për vajzën tonë për të dy ne. Më pas, diçka e çuditshme ndodhi. Një fidan mbi u pranvarit. Ndreti u mahni nga kjo shenje vogël e jetës. Peshe u iste dhe i fliste sikur ti ishte gruaja e tij. Fal kujdesit e tij, pema u rit me shpejtësi, duke përhapur degët e saj të arlisura për të siguruar hije mbi varin. Kur Raili ishte 17 vjeç, ajo ishte shumë familjare me vizitën e nënës saj. Sot shpëtova një lipur të vogël që ishte kapur në kurth, mami. Unë bëra mirë apo jo, mami? Unë jam shumë e trishtuar, mami. Babai po bëhet më i rrit dhe më detyron të ndjek fundetin e tij. Ndihem kaq e mbytur. Do të doja që këto 1000 vinca letre të më plotëson një dëshirë. Uroj të kthesh në jetë, mami. Ha? Lutja e Railit u pranua me njerë. Shpirti Sarës mund të ndiqte dhe të mbronte. Duhet ta marrë sërish atë mësimin e uryer të kalërimit. Papritur Kali u përkull, duke refuzuar t'i binde jasë. Sara u shfaq shpejt dhe i qetësoi Kalin. Si babai vazhdon të më bëj të mësoj gjuajtje me hark? Mbretëresha shpëtoi edhe një princeshën nga rreziku. Fati të tjetë në anën time. Si ishin studime të ndë sot, Raili? Unë ende nuk e kam arritur atë. Si mundet? Jo, sepse ke qenë shumë lozonjare. Ti më bën gjithmonë të studioj. Nuk po pëlqen, jam e lortë nga kontroli yt. Si guzon të më sfidosh? Sara kryon një mburoj mbrojse rreth Railit. Doja t'ishe këtu, mami. Unë jam këtu. Unë jam gjithmonë me ty. Ha? Unë jam një nënë të mërshme. Të nesërme, kështjela papërit masi ishte plot gjallëri. Para se Raili të kupton dhe se shpar po ndodhte, mbreti hyri duke mbajtur për dore një grua tjetër. Jo është Agata. Ajo do t'jetë mbretëresha, ere. Çfarë po thua, baba? Më falë që të thash tani. Nuk doja si mos marveshje para dasmës. Shpresoj të kuptosh dhe të pranosh këtë. Bi, çfarë është kjo? Ajo mund të më shohë mua. Ajo nuk duhet të jetë një personi sa kumshëm. Nuk do të pranoj kursin në nëntime. Në naime vetme është Sara. E pa fityr. Raili u largua duke njëruar dasmën. Tani e tutje, Agatha do të sundoj mbretërin me mua. Askush nuk lejohet të kundërshtoj. Po, zotri. Ndërkohë Raili mund të mbyllej vetëm në dhomën e saj. Të urej, baba. Sara mund të qëndronte vetëm pranë, e mbushur me pikëllim. Ka diçka shumë misterioze te Agatha. Më duhet të zbuloj se çfarë është.
Mbretëresha zbuloi se Agatha shpesh shkonte në një dhomë sekrete në kështjell. Askush nuk mund të hynte përveç saj. Unë do të gjej një mënyrë për të thequr qafet ty. Agatha gjithmonë përpiqet të shfaqet si një grua e zellshme. Ajo personalisht hyri në kuzhinë për të gatuar për mbretin, por gjithçka që ajo prekte e thyej. Eja këtu! Eja këtu! Kjo është ajo që dëshironte më tregosh? Mjaft. Ndaloj të gjitha. Më përgatit një pjatë tjetër shpejt. Kulmi ishte kur Agatha dhe mbreti po kalonin një kohë romantike. Sara e ndërpreu me njëherë. Një vrasë sumori. Më fal, le ta provojmë përsëri. Largo, jam i lodhur. Si guxon ti prishësh planet e mia? Në datëlindjen 18 Rajlit, mbreti organizoi një festë madhështore. Po të isha ende gjallë, mund të festoja me vajzën time. Bëj një urim dhe fik i qirin të bia ime. Uro që nëna ime të kthehet në jetë. Tyra e mbretit u erësua, ndërsa ai përpoq të kontrollonte zemërimin e tij. Sot është një ditë e lumtur, mos e bëj atmosferën mbytse. Gëzuar ditëlindjen e dashur, unë kam një dhuratë vogël për ty. Shpresoj që dëshira jote të realizohet shpejt. Sara ndjeu një atmosferë ofurzese nga Bryzyliku dhe pati një ndjenjë të keqe. E nxitoi përpara si për t'ia rëmbyer nga dora Agathës. Duke si një kurt, duke zbuluar formën e vërtetë të Sarës. Kjo është nëna që ke dëshiruar. Si ndihesh? Ky person duke tamam si pema pran varit të nënës time? Mera të përbindesh për mua. Papa, ndalo, mos e lëndo nënën. Pra gjatë qif kësaj kohe, nëna ka që në heshtje pran meje. Rajli kujtoi papritur momentet e rrezikshme që kishte shpëtuar për mrekulli. Faleminderit nën që më mbron gjithmonë. Unë jam shumë e lumtur që të kam Rajli. Por gëzimi i tyre ishte shkurtër, pasi Sara kuptoi se trupi i saj po dobësoi. Mere brenda. Agatha kishte zbuluar prej kohësh identitetin e vërtet të Sarës. Nga këtu e ka origjinën ai shpirti mundimshëm. Prisni atë pemë dhe silleni në ditëlindjen e princeshës. Por ne kemi frikë. Nëse nuk bindesh, mos ndërro të jetosh i qetë në këtë kështjell. Nëse pema do të shkulej, Sara do të mbiste gjithë forcën e saj jetësore dhe do të zhdukej për gjithmonë. Para se të largohen, do të ekspozoj natyrën tënde të vërtetë, Agatha. Sara gjeti një mënyrë për të hyrë fshehur azi në dhomën sekrete të Agathës dhe zbuloi një sekret të Ronditës. Ajo ishte një shtrik. Ajo dha mbretit ato ilaçe toksike për ta manipuluar dhe për ta kthyer atë në kukullën e saj. Baba, zgjoj, të lutem. Agatha dëshiron vetëm të të dëmtoj. Është shumë vonë. Ai nuk mund të më bëj asgjë tani. Mbreti pa drejt Sarës, me mendin e tij të ndrydhur nga kujtimet e skaluara së tyre të lumtur. Koka ime. Duhet ta vrasësh vetë Sarën. Baba, jo. Ti guxon të më tradhtosh? Lufta midis mendjes së zemrës të tij e ndihmoi mbretin të gjendë përsëri veten. Burgose më njëherë të shtrik. Sara, më vjen keq. Ishte verbëria ime dhe ndryshimi i zemrës që i lejoj të liq të përfitonin. Më fal, bia ime. Unë isha shumë egoist, duke menduar vetëm për ndjenjat e mia dhe të lëndova ty. Mos e fajso veten. Të gjithë e meritojmë lumturinë. Shpresoj vetëm që të gjesh dikë të sinqertë që të do vërtet. Vetëm atëherë mund të largohem me qetë. Me këtë, trupi i Sarës u zhduk gradualisht. Pas largimit Sarës, mbreti e rimbodhi pemën pranvarit saj. Me shpresën se një ditë do të kthehej në jetë. Ai dëshironte të shihte edhe një herë gruan e tij të dashur. Dhe me të vërtetë, me kujdes të butë, pema lulëzoi përsëri. Megjithëse nuk e dinin se përmbante shpirtin e Sarës, ata besonin se ajo gjithmonë do të ruante dhe mbronte mbretin dhe vajzën e tyre. Njëherë një kohë, në një mbretëri të largët, jetonte një princeshë e bukur me emrin Alida.
Ajo kishte një burim të mahnitshëm magjie që ishte dhënë nga një zanë kumbare që nga fëmiria, e cila duhet i jepte jetë gjërave. Jo vetëm kaq, Alida që në fëmiri ishte mësuar nga prindrit që t'i donte gjithmonë njerëzit, da ishte shumë e lidhur me ta. Për shkak të kësaj, ajo pati mundësin takonte Kevinin, një djalë i varfër, por shumë i sjellshëm dhe punëtor. Gradualisht, të dy u lidhën gjithnjë më shumë pasi u shoqëruan së bashku. Veçanërisht duke ndarë pasionin për pikturën. Gjatë një shëtitje në periferi të mbretërisë, Alida pa një grua të moshuar që ishte penguar në rrugë dhe mori me nxitim në karrocë për ta çuar në shtëpi thellë në pyll. Kam dëgjuar njerëzit të thonë se ke qenë një princeshë e butë dhe e sjellshme për një kohë të gjatë, por nuk e prisja që sot të kisha mundësinë të të takoja dhe të merja ndihmën e princeshës kështu. Gjë që më bën shumë mirënjohëse. Je mirëpritur. Kjo është detyra dhe zemra një princeshe nda njëzve të dashur të mbretërisë. Blaka u kënaqë kur dëgjoi fjalët e sinqerta të Alidës. Ajo t'u ndi kokën dhe nxori një sferë magjike. Kam dëgjuar se princesha ka aftësinë për të dhënë jetë objekteve. Ndaj dua të të shpërblej duke të dhënë një lloj tjetër magjie. Mund të flasësh dhe të shërosh të gjitha llojet e bimëve dhe kafshëve. Kështu, sa më shumë të ruash të gjitha jetët rreth teje, aq më e famshme do të jesh për zemrën tënde të mirë. Tingëllon mirë, por a mund ta zotëroj atë magji? Po, por në këmbim duhet të më japësh një pikë gjaku për të aktivizuar energjinë. Është në rregull. Duke dëgjuar fjalët e bukura të plakës, Alida tundi kokën në shenjë pranimi dhe zgjati dorën për të prekur gjilpërën për të aktivizuar energjinë. Pa pritur, një dritë misterioze shkëlqeu për rreth, duke hyrë brenda princeshës para buzëqeshjes misterioze të gruas së vjetër. Pas përfundimit të transferimit, Alida testoi magjinë në një lule të thatë aty pranë. Pikërisht ashtu, lulja mori jetë dhe kërceu para saj. Princesha u gëzua shumë, pastaj i tha lam të mirë plakës dhe u kthye. Duke para lidhën të largoi, plaka u bë menjëherë një shtrigë erët. Doli se për shkak të xhelozisë për bukurinë dhe hapsinë e princeshës, kjo shtrigë kishte dashur gjithmonë ta dëmtonte atë. Megjithatë, magjia e familjes së shtrigave nuk e lejoj atë t'i merte drejt për drejt jetën askujt. Da ju desh të praktikon të një malkim, e bëri princeshën të kalon të shumë vuajtje dhe depresion, deri në atë pikë sa t'ishte dorë nga jeta e saj. Me zi pres ditën, kur Alida ta përdorë këtë aftësi të re për të nqinë të nërë. Në atë kohë, ajo do të ketë një sëmundje të rëndë, të pashërueshme, që do ta bëjë atë në depresion dhe dita që do të largohet nga kjo tokë do të jetë së shpejti. Mirë po, Alida nuk e dinte këtë. Ndaj dita ditës, ajo dhe Kevini e përdorën këtë aftësi për të ndihmuar njerëzit. Një ditë, kur Alida po përgatitej të ringjallte një trëndafil të tharë, befas nga dora e saj u shfaq një thymi erët. Çfarë ndodhi? Se u tha dhe u doq trëndafili? Duart e mia dhe koka më dhemb. Para se të kuptonte se çfarë po ndodhte, asaj i ra të fiket. Kevini aty pranë e pak dhe shpejt e çoi princeshën përsëri në pallat. Shumë mjekë erdhën për të vizituar Alidën, por të gjithë tundin kokën, pamundur të gjenin shkakun dhe kurën e sëmundjes. Princesha shtrihej në shtrat çdo ditë duke dëgjuar këtë. Mendja e saj ishte jashtëzakonisht e dëshpëruar. Ajo nuk donte të shkonte askund dhe donte të ishte dorë gjithnjë më shumë. Kevin, ndoshta do të jemi si trëndafilat atje dhe një ditë do të shuhemi gjithashtu. Dhe mbase nuk mund të jetojmë me ty gjithë jetën. Vetëm ndihmoj me gëzim njerëzit si më parë. Di që trupi im bëhet gjithnjë, e mi i dobët dhe kam frikë. Alida, të lutem mos i zgjidhur nga buzëqeshja dhe optimizmi.
Un pa tjetër do të gjej një mënyrë për të të shpëtuar. Alida nuk tha asgjë. Shërëtiu dhe i dha Kevin i trëndafilin dhe i zuri gjumi. Pasi Alida fjeti, Kevin i tha me nxitim mbretit e mbretëreshës se do të shkonte të gjente zanën kumbare për të shpëtuar Alidën, sepse ajo ishte një zanë e menshur dhe pa tjetër do të kishte një mënyrë për të shpëtuar princeshën. Para se të largohej, Kevin i u tha prindërve të Alidës një kërkesë. Ju lutem kujdesuni për kopshtin e trëndafilave të Alidës, sepse ato trëndafila janë amanet dhe jeta e princeshës në të njëjtën kohë. Mirë, do të kërkoj dikë që të kujdeset për kopshtin para se të kthehesh. Pas kësaj, Kevin i u nis për të gjetur zanën kumbare. Megjithatë, kjo ishte e ditur për shtrigën, duke e hodhi shpejt një magji, duke krijuar shumë kurthe në rrugën e Kevinit. Edhe pse Kevin i u kërkoj të luftonte, ai u mund përsëri. Dhe kësa ishte në rrezik, krijesat që Alida dhe Kevin i kishin ndihmuar më parë me zanën kumbare, erdhën për ta shpëtuar. Pas i kontrolloi pjesërisht trigën dhe pa zanën kumbare, Kevin i tregoi shpejt situatën dhe i u lut asaj për ndihmë. Mirë, por lulja në dorën tënde është e Alidës? Mund t'i hedh një sy? Sepse ndjej energjinë e errët që vjen prej andej. Po. Si që mendoj zana kumbare, malkimi shtrigës ishte aq i madh sa magjia e saj u zbrapsi. Megjithatë, nga trëndafili vinte një zë dhe zana kumbare buzëqeshi me shpresë. Edhe pse nuk e heq dot direkt malkimin e Alidës, di si ta shpëtoi princeshën e vogël. Alida lindi dhe u bekua me aftësim për të sjellë në jetë gjërat, madje edhe bimët edhe kafshët. Ndaj e vetmja gjë që mund ta rikthejë në jetë është që Alida të luftoj dhe të rifitoj besimin të kjeta. Dhe ja, ku është pejna magjike, do të të ndihmoj ty dhe Alida të qërë sërisha të besim në jetë. E kuptoj, faleminderit shumë. Shtriga u tërbua që Kevin u shpëtua nga zana kumbare dhe e mbeti e falë kundur në malkimin e saj dhe besonte se princesha do të thaj me kalimin e kohës. Sa për Kevinin, gjatë rrugës për në palat, asi një stuit të madhe dhe kur mbriti, kopshti trëndafilave ishte tharë pothuajse plotësisht dhe kishte mbetur vetëm një trëndafil. Alida! Kevin, je kthyer? Shiko, trëndafilat ja tharë gradualisht. Nëse do të vazhdoj të bjerë shi sonte dhe ai trëndafil bie, ndoshta është koha për të mbajtur zi për vdekjen time. Jo, Alida, mos mendo kështu. Unë dhe të gjithë njerëzit, krijesat dhe kafshët, ende dëshirojmë një shërim të shpejt në mënyrë që ti dhe ata të qeshni së bashku, kështu që të lutem qëndro pozitive. Megjithatë, ndonsa Alida u prek pak kur dëgjoi fjalët inkurajuese, kjo nuk i mjaftoi. Kevin i vetëm mund të vuante, duke ulur i pafuqishëm pranë saj dhe duke parë qiellin e stuishëm. Atë natë, një bubullime zgjoi Kevinin dhe Alida ishte nën. Kevin i e pa trëndafilin në panik, duke u përpjekur të reziston të stuis dhe pa prit mas pena magjike në trupin e ti, undes si kur donte që a i ta përdorte atë. Pa pritur, a i mendoj të vizaton të një trëndafil të varur para dritares me stilolapsin magjik, për të ndihmuar Alidën të kishte më shumë motivim për të jetuar. Me gjitha të, sa po lulja u pikturua, një mrekulli shkëlqeu, duke e kthyer pikturën në një lule të bukur, dhe duke sjell diellin e ngrohtë të mëngjesit të shkëlqej kudo. Në atë kohë, edhe princesha u zgjua dhe pa trëndafilin e fundit magjik, që ende shkëlqente pas stuisë së shiut. Kevin, pasë se stuije, a i trëndafil është akoma, ka që elastik për të mbijetuar? Ashtu është, kjo është fuqia e të besuarit në mrekullitë e jetës, Alida. Nëse i dha i shpirti vogël, ka forcë të duroj vështirësit, atëherë edhe unë do të përpiqen të luftoj dhe të vazhdoj për para. Dal nga dal, shëndetja Alidës duke se po rikthej dhe e qëndroj e lumtur para Kevinit, ashtu si në kohët e vjetra. Sidomos kur princesha preku atë trëndafil magjik, i gjithë kopshti trëndafilave pa prit mas undez dhe u bë i magjishëm. Kjo lule, ka magji? Se është ajo? Kjo është për shkak të mrekullisë së kësaj pene magjike. Pas kësaj, Kevini i tregoi Alidës gjithë historinë e ditës së tuishme. Shpresoj që të mos më fajsosh që të kam shehur këtë,
Por kjo është ajo që mund të bëj për të ndihmuar të kesh të njëjtin besim në jetë si më parë. Unë... Jo, përmes gjithë kësaj, kam arritur të kuptoj se sa e rëndësishëm është optimizmi dhe të menduari pozitiv në jetë. Faleminderit që sakrifikove ka shumë për mua. Në fund, Alida e përqafoi me kënaqësi Kevinin për të mirat që ai bëri për të. Në veçanti, prindrit e Alidës e kuptuan sinqeritetin e dashurisë së tyre dhe vendosën t'i jepnin çiftit një shpërblim. Dhe më pas, tas më i lumtur Alidës dhe Kevinit u zhvillua më në fund me bekimet e njerëzve të mbretërisë. Në ndritën e zbeh të hënës, zëri veçanti dikujt kumbonte në hapësirën e qetë. Ishte zëri asaj zane, por pse kishte një dritë kaq të errët rreth saj? A fshihej diçka pas saj? Le ta zbulojmë tani me prallat e vuas. Njëherë një kohë, në një fshat, jetonin dy fëmijë, vlla e motër, të quajtur Ryan dhe Clara, të cilët jetonin të lumtur ditë pas dite së bashku. Papritur, një ditë, kur të dy ishin nisur për në punë, dëgjuan njerëzit duke përshpëritur se të korat ishin shkatëruar plotësisht brenda natës. Çfarë ndodhi? Nuk e di, është jo e ti që sabotojnë punën tonë të palodhur këto muajt e fundit. Mendoj se është shkaktuar nga një forcë e errët, sepse mbrëmë dëgjova zërin fantazmë të një gruaje aty pranë. U, kjo është e frikshme, nuk e di çfarë tjetër shkakton ajo forcë. Po sikur të kërcënoj apo të rëmbej njerëz si ne për t'i dëmtuar. Kjo është e drejtë, kështu që duhet ta shqyrtojmë me kujdes. Megjithatë, gjatë ditëve në vijim, nuk ishte asgjë të pazakontë. Dhe gradualisht njerëzit e konsideruan atë një thashethem të rem, dhe më pas u zhytën në ares. Deri në një natë me anë të plotë, kur Ryan po flinte, ai papritur dëgjoi zhurma të çuditshme dhe zëra fantazmash përreth shtëpisë. Ai vrapoi me nxitim në dhomën e motrës së tij për ta paralajmëruar që të kishte kujdes me forcat e errta që ishin të pranishme aty. Por Clara nuk gjendej askund. I shqetësuar për motrën e tij, Raja vendosi të dilte nga shtëpia për ta kërkuar, edhe pse e dinte se mund të përballej me forcat e errta jashtë. Megjithatë, kur ai pa Clarën, ajo u zhndrua në një shtrik të bukur hëne dhe ishte ulur në pemë duke kënduar. O jo, mallkimi asaj shtrige u bë realitet. Siç rezultoi, Ryan dhe Clara vinin nga një familje që adhuronte hënën. Megjithatë, prindrit e tij sakrifikuan veten për të shpëtuar atë dhe motrën në një betejë me shtrigën e errët, e cila donte të zotëronte fuqinë e hënës së familjes së tij. Shtriga u eliminua, megjithatë, para se të largohej nga bota, ajo shtrig kishte bërë një mallkim për Clarën. Edhe sikur të humbas, por ai fëmijë, ajo do të pushtohet nga unë dhe do të bëhet një shtrik hënë në moshën 18 vjeçare, në natën e hënës së plotë të kuqe. Më shumë se kaq. Ajo do të përdor fuqinë e hënës për të dëmtuar njerëzit përreth saj. Ryan ishte shumë i friksuar në atë kohë dhe pa motrën e tij të vogël në krah. Fatmirësisht, para se të vdisnin prindrit, i thanë se si ta ishte mallkimin. Ryan, nëse ai mallkim bëhet i vërtet, mos haro të shkosh në tokën e çuditërave dhe të kërkosh ndihmën e perëndisë misterioze të drerëve atje. Ne besojmë se do ta mbrosh mirë motrën tënde. Ryan poi me kokë dhe u përpoq të kujtonte fjalët e prindërve të tij. Për shkak se ai ishte shumë i ri në atë kohë, ai kujtoi se mallkimi do i përndiqte motrën e tij kur ajo ti ishte 18 vjeç. Duke pritur që ana të binte, Clara u kthye në normalitet. Më pas Ryan tinë se çoi motrën e tij në shtëpi. Pas një kohe, Ryan i kuptoi se Clara transformohej vetëm në netët me anë të plotë. Dhe ajo nuk ishte dëmtuar askënd dhe nuk mante mend se çfarë ndodhte kur zgjohej. Megjithatë, ai nuk donte ta lindte motrën e tij, jetonte përgjithmonë në këtë formë dhe kishte frikë se kur Clara të merrte vesh për këtë, ajo do të sillte panik. Ai vendosi të nisej për të gjetur një mënyrë për të hequr mallkimin për motrën e tij. Clara, më duhet të iki për pak kohë. Qëndron në shtëpi, je bindur
Kujdesu për veten dhe sidomos mos haro të mos dalësh në netët me anë të plotë. Si dhe të lidhësh veten në këtë ditë, nëse nuk jam kthyer në kohë. Po, se nuk më merr me vete dhe pse nuk mund të dal në netët me anë të plotë? Nuk mund ta shpjegoj akoma këtë, por më beso dhe mos haro të bësh atë që të them. Më pas, Ryan u nda me Klarën dhe shkoi në botën e çudirave. Rrugës për në pyllin e erët, Ryan i takoi një grua të moshuar. Mbante shumë gjëra të rënda mbi supe, kështu që ai kërkoi ta ndihmonte dhe e përcolli në shtëpi. Kur dëgjoi Ryanin të fliste për udhëtimin në tokën e çudirave, grua e moshuar u trondit dhe e pararajmëroi. Rruga atje është jashtëzakonisht e vështirë dhe e rrezikshme. Është e vështirë për këdo që ta gjeje atë zot dreri. Ndaj është më mirë që të kthehesh. Por unë duhet e shmallkimi për motrën time të vogël. Nuk mund ta lë të vuaj me një sekret të mërshëm që do t'i shkaktoj të lashe për gjithmonë. Nëse vërtet e shiron ta bësh këtë, atëherë këtu janë disa gjëra që do të të ndihmojnë. Mbaj gjithmonë me vete këtë thikë të vogël dhe këtë gurë. Ato do të ndihmojnë shumë qatë rrugës. Faleminderit shumë. Pas kësaj, Ryan i vazhdoj të gjente perëndin e drerit të botës e shudirave. Gjatë rrugës, a i ka përseu shumë vështirësi dhe rreziqe. Me gjitha të mendihmën e turit, Ryan i më në fund ishte në gjendje të kalon të kryin e erët, të shpëton të nga kryesat përreth dhe të arrinte tek porta e botës së çudirave. Ryan i u kushtua nga bukuria e zanave të këtij vendi. Mirë po, sa po hyri në port, papritma skena e zanave ndryshoi krejtësisht dhe përfshiu brenda. Kur Ryan i u zgjua, ai pa që dreri i perëndis ishte jashtëzakonisht i egër dhe i frikshëm për para ti. O, i vdekshëm, si guzon të shkelësh në tokën e çudirave të zotit të fuqishëm drer, ku banoj unë? Të lutem më falë për shkeljen time, unë nuk kam ndërmend të pushtoj këtë tokë, por thjesht dua të të kërkoj të shpëtosh Klarën, motrën time të vogël të varfër, nga mallkimi i shtrigës së vjetër të erët. Kjo është e pamundur. Fillimisht, forca ime vinte nga këta brirë të vjetër, por u dëmtova nga shtriga, kështu që humba një pjesë të forcës ime dhe nuk mund të kthesha më në njeri. Prandaj, nëse më duhet të sakrifikoj një pjesë të forcës ime, kam frikë se nuk do të kem më forcë për të mbijetuar. Duhet isha e kthyer. Të lutem, më ndihmo, përndryshe motra ime do të bëhet përgjithmonë një shtrig. E po, s'ka lidhje me mua. Por nëse je prap kështu kokëfort, mos më vër në faj që jam gjak nxeht. Duke thënë këtë, dreri nxitohej si Monte Ryanin. Ai u përpoq të rezistonte dhe bëri që brirët e drerit të bllokoheshin. Në atë kohë, Ryan i vuri re se bririt të drerit i mungonte një pjesë që ishte shumë e ngjashme me dorezën e thikës së vogël që ai mbante. Ai arriti të thyente Teun me gjithë prerjen e thellë në dorë dhe vendosi dorezën në bririn e drerit. Pa pritur, një dritë shkëlqeu në tokën e çudirave e ndihmoi zotin e drerit të kthehej në formën e tij origjinale të bukur magjike. Doli që doreza ishte briri humbur prej kohësh i zotit drer. Ai ishte shumë i lumtur për të falendëruar Ryanin. Faleminderit që më ndihmove të kthehem në formën time origjinale dhe për treguar mirënjohjen time, unë do të shëroj dorën tënde. Si dhe të shpërblej me këtë perl. Nëse motra tënde ha këtë perl, ajo mund të ndihmoj motrën të heqë mallkimin dhe të bëhet njeri. Faleminderit shumë, zoti drer. Tani le të kthehemi në fshatin tënd. Kur Ryan u kthye në fshat, ishte rastisht dita e ënës së plotë të kuqe. Ai nxitoi në shtëpi për të kërkuar Klarën, por motra e tij nuk u gjend askund. Në këtë kohë, Ryan i papritmas dëgjoi britmat e forta të fshatarëve, kështu që ai nxitoi për të parë. Siç doli, Klara ishte shndruar në një shtrigë në para të gjithëve. Ndaj ata ishin shumë të friksuar dhe agresiv, duke dashur ta sulmonin për të mbrojtur. Nuk të kam bërë asnjë të keqe, po pse po më sillesh kështu? Nëse mendoni se jam kaq mizore, atëherë do të ruaj rolin. Klara, të lutem ndalo, mos i lëndo njerëzit dhe mos humb natyrën tënde të sjellshme. Për më tepër, më në fund gjeta një mënyrë për të ngritur. Nuk kam nevojë për asgjë. Tani dua vetëm të shkatroj të gjithëve.
Drita e ndritshme e nëse kuqe shkëlqeu mbi Klarën, duke bërë atë të dukej se humbi mendjen dhe u bë një person tjetër. E po, trupi kësaj vajze më në fund është i imi. Tani unë do të përdor dorën e motrës tënde për t'u hakmarrë për armiqësinë e shtrigave. Duke kuptuar se Klara ishte plotësisht e kontrolluar nga shpirti i shtrigës së vjetër, Ryan ju përpoq ta ngushëllonte. Klara, të lutem rizjuar dhe përpiq që të luftosh për veten tënde. Mos lejo që forcat e errta të mposhtin. Prindrit tanë dhe unë nuk duam që ti të lëndohesh kështu. S'ka dobi, motra jote nuk dëgjoi gjë. Duke thënë këtë, shtriga Klara qelloi me magji drejt Ryanit dhe plagosi atë. Edhe motra ime nuk mund të dëgjoj tani. Por të lutem, pasaj betejë liro Klarën. Do të ndërroja këtë jetë me motrën time. E po, nëse ai torsohet vullnetarisht, do të më kursej energjin time. Por vetëm prit, pasi të mposh shpejt, unë do të kthem dhe do të mposht këtë vajzë. Mirë, do të të bëj një nder pasi të të mposht. Me gjitha të, ushtriga Klara ishte gati të gjuan të imagjin dhe i Ryanit. A i shpejt i odhi gurin e shmuar Klarës. Një dritë shkëlqeu, duke bërë që shpirti i shtrigës të eliminoi dhe duke ndihmuar motrën e tij të kthehej në veten e saj normale. Doli se, ndërsa Ryan i urrëzua herën e fundit, ai kishte gjetur perlën dhe u përpoq të përdorte fjalët e tij për të shpërqendruar vëmendjen e shtrigës Klara për të përmbushur planin. Ryan dhe Klara më në fund arritën të heqin mallkimin dhe u treguan njerëzve historinë e vjetër. Pas kësaj, njerëzit ata vazhduan të ndërtonin fshatin. Gjithnjë e më të zhvilluar dhe më të mirë për shumë vite në vazhdim.